I mi smo dali naslov. Ratko Savnikqeviç po tregon e detaje se ka do të kaloj rrugë e re që pritet të ndërtohet në relacionin pe Rozhaj. Ky që është inxhinieri rrugëve në Malin e Zi, këtë shpjegim e ka për kryetarin e PE-s Gazmend Muhaxherin. Këti të fundit i erdhi në zyre bashkë me të parin e Rozhajës, Ejup Nurkoviç, e zëvendës ministrin e infrastrukturës në Kosovë, Recep Kadriun. Në këtë prezantim, vëmendja bie mbi ndërtimin e një tuneli, i cili do të jeti gjatë 7 km. Ky plan i pëlqej kryetarit të PE-s. Një qasje e re cila mundëson zhvillimin e Rozhajës edhe qytetit PE-s në sektorin e turizmit po dhe në sektor tjerë. E nga këtu zëvëndës ministri i infrastrukturës doli në vendin ku parashtrihet të ndërtohet tuneli, që do t'i lidh dy vendet fqinje e që është 1 kilometër larg pikës kufitare në Kull. Deri në këto momente kemi bo zgjidhjen ideore se si duket, mirë po këtu do t'kemi ndërhyrje edhe të rrugve, do të ndryshohet edhe traseja e rrugës e cila deri më tash ka një pirësi e zakonisht madhe, me kthesa shumë të mëdha. Besojmë se deri në gjysmën e vitit të ardhshëm do jemi afër me projekt. Vlera këti projekti ka shifrën prej afro 180 milion euro, 40% të cilave parashihet i jap qeveria e Kosovës, derisa fondet po provohet të sigurohen nga institucionet financiare ndërkombëtare. Sa i përket ndërtimit varet nga fondet, varet nga kompania implementuese, po besoj se në këto 3 vitet e fundit duhet vesh të jetë i gatshëm. Me hapin e parë të jetësimit të këtij projekti, i kënaqur u shfaq edhe kryetari i Rozhajës, ku pjesa kryesore e tunelit do të hapet në territorin e komunës që e drejton. Ky projekt është e jetë i rëndësishëm dhe do të ketë impakt të drejtë për drejtë në zhvillimin ekonomik të dyja shteteve e gjithashtu do të jetë një korridor i rëndësishëm për Ballkanin. Nurkoviç tha se me ndërtimin e kësaj rruge, distanca në mes të PE-s dhe Rozhajës do të përgjysmohet nga 47 në 23 km. Për këtë projekt, paraprakisht pëlqimin e tyre e kanë dhënë edhe kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, e ai i Malit të Zi, Dusko Markoviç.